Si do kishe kalu ti këtu, në qoftë se konkurrenca do ishte kush bëhet më i mirë? Si do kisha kalu? Sikur po kaloj. Okej. Vlla këtë Ma pak i bezdisshëm. Jo, jo më i miri. Se është term, ndoshta ekstrem. Si Po, pra, po. Me desh Gania e bje i Golden Eagle, me desh Gania. Edhe bje Golden Eagle, po po ata ka dëshirë. Jo bëjmë më i miri e për ashtu. Po do të Unë dua një luleshtrydhe, natyral Nuk ka më ata luleshtrydhe. Si s'ka më? Jo në Nuk ka sa. Po di më vonë, një ishte. Ma sill kështu karrot. Pa rrot. Pa rrot. Me çka? Ta proft gruja. Po, kjo është multivitamin organi. Ta proft gruja hajse. Nuk e njeh karrotin. O, të minja të i bimore? Po, ato me ngjyrë që kisha futu një nxore? Ku ma motra? Të lavatriçe, apo i kanë nxjerrë përpara se të shkoj ti? Kam nxjerrë Lava dhe peshqira dhe... Dje? Po. Po dje kanë marrë, ja, tha ato lali. A nuk ka zbuc? Aromatizim. Po i vera rrobave të kastro. Sa herë i vë unë, pa zbuc ta dini garant, po sot po i bëj unë dhe dje n'darkë i kam bërë, më përpara i ka bërë Big Mama. Po jam zbuc. E kupton, s'kam qenë unë dy ditët e kaluara, unë isha dje natën edhe sot. Ashtu. Plako, e keqja ha kokën e vet, e mira sjell veç mirë. E kupton? Po, Jam me ty, ti s'je, as unë, as ti, nuk jemi kurkushi me thonë, ky është i mirë, ky është i keq. Sepse janë ndjenjat. Po kur na kërkohet një mendim për shembull? Patjetër, do ta japësh. Patjetër. Aty lun strategjia, se çfarë mendimi jep, ajo është strategji. E kupton? Unë mendoj se kanë strategji dobët. Disa. Po, muaj. Po normal. Derisa është me hudhra, me keqapra, me gjona, është shumë çip. E kupton? Dhe nuk më përfaqëson mu fare kjo pjesë. Edhe të folë për cepe, gjysër gjami. Po jo, patjetër. Jo, jo, të folë nëpër cepa është gjë e mirë patjetër. Është gjë e mirë sepse njerëzit është vështirë t'i bësh bashkë se janë të gjithë kanë vlerat e veta, të gjithë kanë karakterin e vet, të gjithë kanë potencialin e vet. Dhe që t'i bësh bashkë prier, nuk i bën dot. Do t'i bësh një nga një. Një nga një, edhe do marrësh vesh ku je, edhe do zgjedhësh. Një sekondë me shty pak, se më të marrë. Ose çfarë bën, jo me kë je, se këtu neve s'kemi kohë me qenë me prit herë, se s'do jemi gjithë jetën bashkë. Po. E kupton? Asnjë s'e di se kush mund t'iki sot. E kupton? Një javë koke në po, në kojza. E vërtetë. E kupton? Një javë koke dhe atë javë ti ke mundësi me tregu më të mirin ose më të keqen e vetes. E kupton? Kjo është zgjedhje, nuk është zgjidhje. Nuk besoj që penalizohet njeri nga e mira. Imagjino po të ishim gjithë kaq të mirë, E kupton sa vështirë do ta kishte publiku për me po, patjetër. me nxjerr jashtë. S'do munde vëlla, Agai vetë do thoshte, ej, s'po bëheni, jeni shumë të mirë. Lëvizni, ej, shpejt se Unë nuk pajtohem me diçka që the tani për shembull. Edhe unë. Që është gjë e mirë më shku me fol cepave. Me fol cepave? Po. Ndryshe me fol kështu, jo, ndryshe këtej. Një gjë varet çfarë flet. Jo ma çka kena po, ne gjykojmë atë çka kena po. Varet çfarë flet. Varet çfarë flet në duel. Uran, që për shembull. Me fol cepa. Si do ndihesh ti, si do ndihesh ti konkretisht? Nëse unë marr kesin tani. Po. E flas me ty për ty, më fal. Flas për ty, kështu ndërkohë në sy të them tjetër gjë dhe në plevis të them tjetër gjë. Sa është gjë mirë? Absolutisht është zgjedhja jote. E çfarë tregon kjo? Kjo tregon që ti ke një një qëllim, një objektiv. Sa fytyra dalin këtu pa? S'ka lidhje me fytyrën. Kjo s'ka lidhje me fytyrën. Ai është për vete, nuk është për ty. Tu jo, po problemi është kur je grup si ti për shembull me Andrea. Ju jeni bashkë kot. E kupton për një gjë që në fund o ti o ai do dalë. Tash e njëjtë njeri. Me bë me lëvdu ty në sy, faleminderit se nuk veç du me ditë me këtë me fol keq. Kaq. Po, tani po. Po çka di tu është rregulli. Ti ke kornizën në dorë, pikjuën e venaj. Ti mund bësh të duash, Dago me Kejsin, me po Ganiun, me Elinarën, me gjithë. Ato i dëgjon të gjitha Gaj. E kupton Rami. Ai do me kërë ashtu, kush e ndalon? Neve jemi të pjekur mjaftueshëm për me kuptu ça është mirë e ça është keq. Kush e ndalon? Neve zgjedhim. Pra, në këtë format, njeriu zgjedh me qenë i mirë ose i keq. Po, vërtet. Dhe e ka pa kosto plako. E di si është kjo puna? E kupton, të merren të jepen të gjitha, ky është ky format. Pa në të kosto. vërtetë. Po, po, E pa ka me kosto. Mirë pra, po mirë me kosto, okej. Kosto, kosto të lashtë, dikush do me rujt imazhin jashtë. Jo, jo. Nëse këtu pa, ki zgjedhë atë po e lojt zgjedh pisët, vetë, jo, nëse këtu ki zgjedhë lojt pisët, atëherë bjen kontradikt me gjanat që Po bëjnë. pra, po, patjetër. Patjetër. Se edhe njerëzit që ty të kanë Një minutë, Patjetër, tash. në qoftë se lun për ata jashtë. Bëjmë një gjë. Është puna jote se si lu, se ti mund të kesh një target eh, fansash gangster. E kupton? Dhe ti bën çfarë është më e mirë për për se atë ditë bosh, e kupton? E di si është kjo puna e cepit. Për shembull, ty për shembull vjen dikush ke ajo ura që ta zëmë është cep. Se nuk është cepi që të shkosh ti ke fundi i shtëpisë ose kështu dhe të pyet, ça mendimi ke për Ganiu? Ti ça do bësh? Do ja thuash? Qa të shemë në? Kjo është. Jo, Pra, ti do mos lush. është- Ti do, jo, do ja thot ky mendimin e vet. Atë e di ai. E pra këtë po them. Prandaj presupozohet që ai është cep, ose këtej, kudo në vend të shtëpisë, në cep. Kam perspe, kam kam tjetër logjikun për këtë punë e cepit. Jam do të Plako, unë flas mirë, cepave për shembull. thash, jo, tjetër për gjëra. një gjë, për një gjë që nuk ka lidhje, e, Thjesht, domethënë po, nuk jo, ka jo. lidhje me Ose asnjë i ke gjë. tualeti, Flas për ose shkencë, ku Jo, di. flas për shiko, për cepa, do të natën, thotë, për ditën, Cepa, për simbas logjikës që unë e kam unë e mendoj dhe e them është kjo. Shkon të folën për cepa dhe ndërkohë këtu thu tjetër gjë, A, cep thu jo, tjetër jo, gjë dhe po tjetër s'po thu them tjetër me gjë. dy mendime. Plako e mira këtu- këtu që është- të arrish të mirën, duhet sillesh dhe keq nga je. je, me hir me pa hir. Si në sytë njerëzve. E kupton? Këtu konsistojnë strategjitë. Në të vërtetë. Që ti aty ku duhet do bëhesh i ashpër për të mirën e tjetrit. Ama në qoftë se ti e mendon që bë, bë, i tjetri mund të ndroj, mund të bëj, ti mund të aplikosh gjëra këtu që e kupton në jetë kesh sukses nesër, pa pas nevojën e 100.000 eurosh. Po, Kjo po. që tha Po, pra. Erandi, për shembull, tanë puna është sentenca sa moral, moral jep ti me pak fjalë. Po, po. Po, po. Njerëzit që më kanë njohur mu 50% të zonë, njerëzit që më kanë njohur, që janë prapë me siguri me mu, e din si ky jam kenun. Po, pra, po. Njerëzit që s'më kanë njohur, Po, nuk, nuk e kanë i pëlqen ndoshta kjo prapë. Atë morë. Ose si pëlqen, Të jam jepim, të të dyja. jepim. Jo, morë dhe mi morë tri, ka qenë se... Jo, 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 vetëm ja- për ja ty, kam për organist. gjithë. Tri mi ke morë mu, jo, unë jam fars, organist. Njerëzit që kanë pëlqyer me me dalë. Gjodi. Ka bukur Dyja kollar. teoritë, mu ekzistojnë Kanë të kanë dyja. ndonjë Jo, vetëm zeshë jo, si kollar po veshësh me ngjyrë. Po, pra, po. Deri këtu. Ka më pjerrë dhe me ngjyrë Jo, me jo kollare. për këtë, po jo për ty konkretisht, po për gjithë secilin. Ata që s'na njohin dhe mund na pëlqejnë dhe mund mos na pëlqejnë. Ashtë kam atë atë dyshim sa më shumë Po pra, ë, se s'janë të gjithë me pas atje klikime, me një ai është karakter. pëlqim. Do me thënë, pëlqen karakteri Tash ndryshme, unë jemi... them gja- gjana që ata s'mund arrin me thon fëmijëve tyne, Po. ndoshta e e- e shohin te unë se është gabim, duhet mos më pëlqy apo jo. Po pra, nuk mund t'i Unë të pëlqesh, pëlqen nuk, gjana që- nuk, nuk, nuk më të pëlqej gjana- mendja e të gjithëve, mendjen Shiko, nuk mund të gabosh ti me Unë- gjithë këtë eksperiencë. Ti Ata zgjedh të prend gabosh. që.